Në kuadër të festave të nëntorit, qyteti i Durrësit ka ndryshuar pamjen e tij. Në datën 28, shqiptarët do të përkujtojnë 108 vjetorin e pavarësisë, ndërsa në 29, 76 vjetorin e çlirimit. Ashtu siç është bërë traditë, është dekoruar Sheshin Liria, duke vendosur flamujin kombëtar, simbol i festave të nëntorit, dhe duke sjellë kështu më pranë atmosferën e festave. Qyteti është veshur me ngjyrat kuqezi, ndonse aktualisht figurojnë të dyja si festa zyrtare, edhe për këtë ditë historike ka përplasje mes partive politike, madje edhe ceremonitë përkujtimore organizohen të ndara. Ndaj fishta kishte të drejtë kur shkruante: "O zan, të këndojmë, të vajtojmë deshta me thanun." Ky vit i kushtozuar nga koronavirusi nuk do të mundsojë zhvillimin e aktiviteteve kulturore me rastin e këtyre momenteve historike, ndërkohë që megjithëse janë ditë pushimi zyrtare, në dallim nga vitet e mëparshëm, shqiptarët nuk do të mund të udhtojnë jashtë vendit si pasojë masave shtrënguese për frenimin e përhapjes së COVID-19.